për Komision e Reformës Zgjedhore është parashikuar dhe kjo është votuar me konsensus të gjithë nga të gjitha votat në parlament, është miratuar që edhe Partia Demokratike apo partitë opozitare të cilat kanë bojkotuar kuvendin do të jenë pjesëtare të kësaj tryeze. Partia Demokratike zgjodhi të përfaqësohet në nivel teknik dhe pikërisht dha një sinjal dhe praktik